Deri të zonja kryetare, unë nuk kam asnjë urrëti ndaj Edi Ramës, dhe as kujt tjetër t'jeni të bindur për të gjë. Unë vetëm më dhimb se ky vend dhe ky kjorsokak ku i ka çuar ky kryeminist te ky qeveri. Sa për akuzat, unë nuk merrem me artikujt, me arshivet e artikujt të zërit popullit, të ndo drejtën. Zoti kryeministër, i cili mungon sot. Unë sot ju krijova juve një mundësi për të shprehur mendimet tuaja për një çështje kaq madhore për rajonin, stabilitetin e tij. Marrëdhënia Shqipëri-Kosovë, siç është njohur edhe dënimi i atij genocidi dhe pastrimi i tij serbëve të rreviteve, e bëna me një farë shpresë që mund të dilni nga qerfulli i gabimeve tuaja të mëdha, thellësisht dëmtuese për të gjithë ne, në fakt dhe për Serbinë vet. Së paku do të hapit rrugë një ripozicionimi të kësaj imagjinance për një çështje të tillë, të njerësie historike dhe ekzistenciale. Po më pikë të them, ju zgjodët përsëri janë gabuar. Pozicionimin e vjetër të filluar nga ju në Nish me Vučićin, një pozicionim që dëmton rënd interesat tona si Shqipëri, shqiptarët, rajonin. Një pozicionim që shton trysnin dhe mbi ata luftëtarë të UÇK-s që janë sot padrejtisht izoluar në një proces pafund, akuzat absurde për krime lufte, kur qartësisht është vërtetuar se krimi madhor aty ishte genocidi dhe pastrimi etnik serb i realizuar. Të mos panosh, të mos dëmtosh qartë këtë gjë. Zyrtarisht të gjithë, të mos involvohesh së bashku me qeverinë e Kosovës në një betejë ligjore dhe shtyllimi ndërkombëtar, do thotë jo vetëm të dëmtosh të vërtetën, interesat tona, por dhe zgjidhjen e drejtë, para drejtësisë, të atyre që akuzohen për krime, ku në të vërtetë ju kundërvën krime serbe, ju kundërvën krime serbe. Do thoja se është në përkëmbësh dhe ndërhyrjen e NATO-s për të bllokuar genocidin, të vësh në një pozicion tepër të vështirë aleatët tanë të çmuar. Me në krye Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në këto momente revanshi të Serbisë, Rusisë dhe me mbështetjen e Kinës. Ju sot e përsëritet përsëri mëkatin tuaj të madh ndaj Kosovës, rajonit, detyrës kombëtare, por dhe ndaj stabilitetit, normalizimit të marrëdhënieve Kosovë-Serbi, të cilat nuk mund të ndodhin për sa kohë Serbia mohon krimet e saj. Fatkeqësisht sot, në një mënyrë apo tjetër, edhe ju i mohuat ato. I mohuat me mos ardhjen tuaj në këtë interpelancë, me mos marrin në pozicionit direkte të qarta, me mos lejimin e deputetve tuaj që të votojnë atë rezolutë shumë pritur dhe nevojshme, dhe qofte për të rivendosur lerin kombëtar. Në këtë mënyrë, zoti kryeministër, si që të drejtohet dhe më parë, ju jo vetëm humbët një rast të madhë, sot në përmirësimin e marrëdhënieve Shqipëri-Kosovë, aktualisht në pikën më të urtë për shkak të gabimeve tuaja të pamatshme, por në realitet kështu vetëm po i keqësoni ato. Më vjen keq sinqerisht për këtë rrugë të pakryer ndesh me interesat më të nëshimëve kombëtare rajonale, ku ju po e tekdisni këtë vend në shkopin e dirigjentit të Vučićit, por jo vetëm, me ju si violinë e parë e asaj orkestre, që ka frikë nga një Shqipëri europiane, me shqiptarët të bashkuar dhe unifikuar, në një kufi nëpërmjet tyre që do të zhdukej në procesin e integrimit europian. Një ardhmë kjo që bie ndesh me interesat prelindjes, së cilës ideologjikisht dhe shpirtërisht ju i përkisni. Prandaj dhe sot zgjodët rrugën e mos paraqitjes, gjë që në realitet nuk i çfaqëson as pak, përkundrazi. Faleminderit. Faleminderit, këtu përfundon zhvillimi.